Llegó la fiesta. En el bingo. Ya se viene Pilek. En el bingo. 100 millones. En el bingo. ¡Nyan, Dios! Ya se viene Pilek, Veloy en Twitter Fab. Jaguars Makina, Volkswagen Appa. Telebingo sot ka qen gjithpan dhe kështu mendoj do jetë edhe javën që vjen. Më shumë se 8 milion keni marrë sot. 9.286.000 azi. Bingo! Ju pafë si javën që vjen. Është java e fundit, shansi fundit, luani me.